Me një herë drejtoria e shërbimit zjarfikës, me njoftimin e marrë nga sala operative e policisë, nisi me një herë dy mjete rreth orës 8:05 minuta. Me mbritjen e dy mjeteve zjarfikse, zjarri ishte në një vatër shumë të vogël dhe i papërfillshëm. Zjarri ka ndodhur në katin e sipërm të gjykatës. Brenda në ambientet e saj nuk ka pasur persona. Mendojmë nga grupi hetimor dhe ne po vazhdojmë të punojmë, por mendoj që shkaqjet e rënë zjarrit kanë ardhur nga një shkëndijë elektrike mbrapa ekspresit të kafes. A është dëmtuar ndonjë pjesë tjetër e rëndësishme e gjykatës apo kemi e kësh lokalizuar aty? Jo, mjetet zjarfikse kanë ardhur në kohë, vetë objekti i cili është me të gjitha masat e mbrojtjes kundra zjarrit dhe shpëtimit. Objekti është jashtëzakonisht i mbrojtur mirë. Pjesa e arkivës është në një pozicion tjetër. Vatra e zjarrit ka qenë shumë e vogël, edhe shërbimi i zjarfikës brenda 3-4 minutave ka bërë shuarjen e zjarrit.